Ish kryeministri Sali Berisha hodhi akuzat të rënda sot ndaj kryeministrit Edi Rama dhe ministrit të brendshëm Tauland Balla. Duke folur për zgjedhjet e 14 majit, ai foli për vjedhje dhe përdorim bandash teksa u ndal dhe të mbrojtja e kreut të prokurorisë së posaçme Altin Dumani. Berisha akuzoi Ballën për lidhje me krimin si dhe vllain e kryeministrit Edi Rama. Ne kërkojmë dy gjëra, së pari, të dëshmojmë se ne në një përpjekje të jashtëzakonshme kemi evidentuar, kemi regjistruar, fotografuar të gjithë batërdinë e farsës elektorale të 14 majit. Sa vota morën bandat, më thoni ju mua, Shkodra në të gjitha pollet dilte nga 3 deri në 18 pikë përpara. Por aty Bajrët, Gjoka dhe bandat e tjera e vunë qytetin në shtet rrethim në pushtim të egër. Ne i dokumentuam, i filmuam, i faktuam, po kështu në Lezhë, Laçë, Kruaj, Elbasan, Fier, Vlorë, kudo. Unë nuk them që nuk ka pasur njerëz që votuan për PS-n, por them me bindjen absolute se këto zgjedhje nuk i ka fituar. Sikundër nuk i ka fituar zgjedhjet e vitit 2021. Populli nuk e votoi Edi Ramën, populli votoi ndryshimin. Tani që kanë ardhur të dhënat e Enkroçat dhe Sky, tani ka dalë në paj gjithë krimi monstruoz që është kryer në zgjedhje nga bandat kriminale për të marrë mandatet e vitit 2021. Çka do të thotë se edhe ky parlament duhet të ikë sa më parë, është ngritur mbi krimin. Qytetarët duhet ta dinë se është jashtë imagjinatës së tyre lidhja e tmerrshme e krimit me Edi Ramën dhe qeverinë e tij, tha Berisha. Sipas këtij të fundit, në këtë lidhje janë një kryeministër dhe ministra, gjykatës së lartë, prokuror, hetues, dhe si shpërblim Edi Rama vendos më të inkriminuarin politikan pas tij, Tauland Balla, në krye të Ministrisë së Rendit. Në bazë të këtyre bisedave, Tauland Balla shkon të paktën për 10 dosje, minimumi 10 dosje, dhe ai u zgjodh dhe u vu nga Edi Rama në krye të krimit, u vu për të mbrojtur krimin. Sa shkoi plaçkiti dhe grabiti të gjithë sistemin Teams, ka vetë 54 udhëtime me Begon, plus trafikant të tjerë. Po Olsi Rama sa është me atë gjonaj në hakmarje së Zibrakës. I ka në Teams të gjitha, dalja e tij është kufirit me makinën e adoptuar për transportin e drogës, se këto duhen zhdukur, u shpreh ai. Sa i përket ndryshimit të masave për mbrojtjen e kreut të SPAK Altin Dumani, Berisha tha se nuk ka diskutim që e kërcënojnë. Tani çfarë ndodh? Kanë vënë në presion të tmerrshëm kriminal Skapin. Kush e kërcënon Altin Dumanin? E kërcënojnë, nuk ka diskutim dhe e dënoi me ashpërsi më të madhe. Sapo ky u bë ministër, filluan bandat ta kërcënojnë. A pret kush që Dumanit hetoi Ballën kur ky i fut kriminalët në katër anë? Thot Berisha. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.